Me pankarta në duar, banorët e Sharrës janë ngritur në protest për të disatën herë për të kërkuar kompensimin për tokën që u mori landfilli. Ata thonë se u janë bërë presione të shumta nga persona të ndryshëm që të mos ngrenë zërin. Po ne u tërhoqëm se na kanë bënë ne kërcënime, mos dilim mos o të marim në rajon, fëmijët unë kam tre çuna, të tre emrin atje kanë, ata s'dalin dot më, ne dalim në gratë, se ne jemi këtu, jemi 10-15 shtëpi, po s'dalin dot nga kërcënimet. Ne na ka kërcënuar edhe policia, edhe as na japin as një rrugë zgjidhje fare, nuk as na përfillin se jemi banorë të këtij vendit. Burri ime ka emrin prokurori, se kanë çuar polici burrin. Dhe prandaj nuk dalin. Prandaj s'dalin. Gjithme, ne gravës kish në bojshën ato, po. Po burrat i ka marrë një, burrën tëmë që të hekë pri punë, shkulloj e lemrun vend për të hekë, e lemrun ta, këta dritorija këtëve. Edhe pse pak në numër, ata shprehen se protesta do t'i vijojnë deri në kompensimin e plot të tokave. Ne do të vazhdojmë deri sa do të rrëzgjidhja jonë. Në patën t'i api i përgjigje, erjen dhe lija, një që të pakë, kryeministra, një që të thotë që ju jeni të sigur, do rrinit pak në nalin shpijat, ato na vlerësojnë me lekat të toka që kanë marë. Lekë thonë kanë ardhur, i kanë kombisu, ka pagu bashkia për të na kombisu, nësë na kam kombisu me lekë akoma. Do vazhdojmë, dhe pik funës ka për të lonë, fatë në lejnë qetë, mësë në zgjerojnë shumë tokat më këto. E dhe i ka morë tokat kretë, për amon shpia, ku të shkenë dhe? Prej gati 3 muajsh, banorët e Sharrës po presin një përgjigje nga bashkia e Tiranës dhe landfilli për projektin e zgjerimit të këtij të fundit, por deri më tani palët kanë heshtur.